Ama ne e dim, se qaj që është shënjestër, shans nuk ka me ikë, apëtën. Qëtë e dim, apëtën? Qaj që është shënjestër, shans nuk ka me ikë, apëtën. Ne e godet Allahu xhelle ve ala, lebil mirsad. Kjo fjalë e madhe, për secilin prej neve, apëtën. Allahu xhelle ve ala ju ka në pritë, mos e provokoni pritën, se bini në të, apëtën. Mos e provoko, bjeri dikun tjetër. Ama provokon, goditesh, apëtën. Andaj të nderuar, edhe në kohën tonë, domethënë, shikoji përfundimet e diktatorëve si kanë qenë, apëtën. Si kanë, apëtën, si kanë përfundu, nënçmuar, përbuzur, shkelun, me rastin e fundit, falënderojmë Allahun xhelle ve ala për atë që ka ndodhë me vllazën e motrat tona në Siri, lus Allahun xhelle ve ala që kjo të jetë veç një fillim i rahatisë tyne, veç një fillim i ngritjes e zhvillimit tyne, veç një fillim me konë i hajrit, se krejt muslimanët janë gëzuar. Mirëpo, vëllezër, çfarë ka bo ai zullumqar, ai diktator? Çfarë ka bo? E keni pa, burgjet nër tokë, shkelje, tu menu që, duke menu që, me mshefjen e robëve të Allahut xhelle ve ala, mshefet krimi i tij, apëtën. E s'e ka di që edhe nër tokë Allahu sheh çka është tu bo, apëtën. Nuk dihet pse, Allahu e din, ama e ka prit dikun edhe ka kap kur s'e ka marrë menja hiç, dhe kur s'e ka marrë menja hiç, e ka përfundu, hala s'ka përfundu kapja e tij, s'dim ku ka me ndodhë, po. Nuk di çfarë kamxhiku ka me i ardhë. Mirëpo jemi të bindun se ahiretit s'kanë me i shpëtu me lejen e Allahut. Nuk kanë me i shpëtu. A kjo është inkurajim nga nivelet më të nalta, po edhe të poshtë. Çdokush që dikujt i bën zullum. Po. Nëse punëdhënësi i bën zullum punëtorit shkret, që e ka gjetë, apo dije se dikun ta ka vendosë Allahu pritën. Ndoshta te qiky punëtor, ndoshta te tjetri nuk dihet, ama dikun ki me ra në pritë, ki me thy qafën. Apo. Kujdes! Ndoshta një burrë që i bën grus zullum, vazhdimisht, e presion, e thmive i bën zullum, dikun pritën e ka ky, nëse s'pendohet apo. E gjithkush e ka një pritë, mos meno që këto pritë janë veç për faraona e për diktatorë, e apo. Varet, për dikon e më të mëdhaja, po, shkon te poshtë, çdokush i cili mirësinë e Allahut e keqpërdor, çdokush i cili me atë çka Allah i ka dhonë është arrogant kundër tjerëve, edhe tenton me qenë në epërsi ndaj tjerëve, me atë që Allah i ka dhonë, Zoti xhelle ve ala i thotë që në pritë je, në shenjë je, ose dil prej shenje pendohu, ose i goditun je, i goditun je sot ose nesër. Në kjo është, goxha me rëndësi me kuptu vëllezër se, ka shumë zullum n'familje, ka shumë zullum n'shoqni, ka shumë zullum n'shoqni, ka shumë zullum në botë sot, te njerëzit ka shumë zullum, ka shumë jetë privuar nga begati që Allahu ka dhënë pse, pse u ka marrë dikush. Nga pangopësia e, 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 e shumë diktatorëve e udhëheqësve, vuajnë populli që është e tyne e që i ka nderu Allahu me to. Po s'ju japin, apo. Po mos menoni që ka me zgatë gjithmonë, se është në pritë. Allahu xhelle din kur e kap, apo.